dashur shikues, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mirë se takohemi edhe sot në këtë ditë gjumaje, gjumaje e fundit e këtij muaji të bekuar Ramazan. E që për çdo ditë kemi qenë me ju prej fillimit Ramazanit e kështu që të dy vite me radhë. Shpresojmë që të kalojmë edhe ditët e mbetura me ju në emisionin tonë të drejtë për drejtë, lexojmë së bashku. Në këtë emision në të cilin unë lexoj një pjesë të Kuranit, ndërkohë kemi musafir për çdo ditë këtu në studio. E pjesa më e madhe është për ju shikues të nderuar me telefonatat dhe leximet tuaja. Sot kam musafir të veçantë. Kam dy vajza, dy Medina. Dhe këndej në anën e djathtë është Medina 1, mirëse erdhe Medina. Mirëse u gjeta. Dhe në anën tjetër është Medina tjetër, Medina mirëse erdhe. Mirëse u gjeta. Të dy vajza, sigurisht kam analizu nga një pjesë të Koranit, kemi me bisedu me to, po për fillim do të aledzoj unë faqen time që kemi mri faqe 311. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين تقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا تدشور شكوس الله إلى رسوار نكتو آياتي تشلزوا برايوش ترغن سيسي بابا سيمتاري إتسلي أمهان زوتنا مظنوم إذا آياتي تتي mendon se me gjithë mohimin e tij, shirkun e tij, dhujtarinë e tij, thot do të më jep Zoti mua pasuni edhe evlat të shumtë. Sikurse Zoti ka borx këtij. Ndërkohë që ai edhe pse është mohues, thot Allahu, ai po e din gajbin, po e din të fshehtën. Apo ka ndaj marrveshje me Zotin?
Allahu në gjithë më shirëshëm. Për kundrazi, thotë Allahu, ne do t'ja regjistrojmë ati veprat dhe do t'ja shtojmë në dëshkimin ditën e gjykimit dhe ditën e kiametit. Dhe gjitha ato fjalë që i ka thonë, do t'i regjistrojmë dhe do t'jenë trashëgim për të, ndërkohë që ai do të na vi i vetëm në botën tjetër, do t'jep llogari i vetëm, nuk do të ketë as pasuri, as nuk do të ketë evlat, e as shoqëri e miqasi. Ata i dhujtarët morën përveç Zotit, Allahut fuqiplot, idhuj, si Zota, që me ta t'jenë më të fuqishëm, që të mbështeten të ta, të kenë përkrahje prej tyne. Ndërkohë që Allahu thot për kundrazi, këta idhuj, këta të adhuruar, ditën e gjykimit, do të mohojnë adhurimin, do të distancohen nga ithtarët e tyne, dhe do të jenë kundër tyne. Thot Allahu, a nuk e ke parë se si i kemi dërguar shejtanët, djajt, që ti ngacmojnë pabesimtarët, që ti levizin ata, që ti devijojnë nga rruga e drejt dhe ti levizin si pas thirive të tyne. E thotë Allahu, mos ungut ndaj tyne, mos u lodhë me ta. Allahu thotë, çdo gjë e ka në kontrol, ata i llogarit, ata i nje, ata i përcjell një nga një. E ditën e gjykimit do t'i tubojë të gjithë besimtarët, të gjithë të devotshmit, të cilët i nënshtrohen Allahut të gjithë mëshirshëm dhe do të vinë grupe. Ndërkohë që thot Allahu, do t'i përcjellim kriminalet, zullumqarët në xhehenem të etur. Sa gjendje e rënd, njerëzit janë të etur dhe të eturit dojnë të shkojnë të burimi, të uji, ndërkohë i dhujtarët, pabesimtarët, zullumqarët, kriminalet të etur do të futen në zjarë të xhehenemit. Nga se ata nuk do të kenë mundësi që të kenë ndërmjetësim, sepse këtë ndërmjetësim Allah nuk ja jep askujt përveç atyre që janë të besatuar para të gjithë mëshirshmit. Ata që kanë besimin e drejt, ata që nënshtrohen urdrave të Allahu Gjelle Gjelalu. Ndërkohë, i dhujtarët thanë, i gjithë mëshirshmi ka evlat, ka fëmi. Kjo fjalë është shumë e madhe, shumë e rëndë, është një shpifje e të mërshme, sa që pri kësaj fjalet rëndët madhe, gati se qejt pëlcasin edhe qahen, edhe toka shkatërohet, edhe kodrat bahen, trosha e bahen, hi nga fjala e madhe e rëndë që është shpifje për Zotin Krijuesin e gjithësisë, të cilët pohuan e shpifën se Allahu i gjithë mëshirshmi ka fëmi. Ndërkohë që nuk i duhet të gjithë mëshirshmit, nuk i takon me pas fëmi, nga që krejt që ka kanë që i në tokë, e mes tyre, e në brëndi tyre, i nënshtrohen të gjithë mëshirshmit dhe janë ropët e ti, dhe Allahu të gjithë i ka plan, të gjithë i përfshin, dhe askush nuk i shpëton ati, e të gjithë njerëzimi prit pare deri në ditën e gjykimit, do t'i vi ditën e kiametit, një nga një për dhënë llogarin para Zotit fuqiplot e për ta marr shpërblimin apo ndëshkimin sipas meritës. Kështu parafërsisht ishte përmbajtja e këtyn ajete të kësaj faqe. E sigurisht shikuesit që na përcjellin tashmë dikush edhe ka marr lidhjen me na telefonu, me lexu diçka. Orna, jeni në emision drejt për drejt. Aleikum selam. Jam Asia nga Prishtina. Po, Asia, çka do më na këndu sot? Selavatin. Selavatin, hajde, të dëgjojmë. Allahume, barik tali Allah, Muhammedin, wa jali Muhammed, kima salite, ala Ibrahime, wa ala Ibrahim, inne kamidu me gjithë. Allahumme, barik Allah, Muhammedin, wa li Muhammed,
kima parekte ala ibrahime wa ala ibrahim innaka hamidum majid innaka hamidum majid. Të lumt, kur duhet me këndu këtë lutje salavatin? Në namaz? Po. Mirë. Gjumë. Falënderit Asia, çdo të mirë për ty. Selam. Aleikum selam. Çdo të mirë. Selam aleikum. Aleikum selam. Orna. Distanë son surën El Fatih. Mirë, a bën më na tregu se ke emrin një herë? Emri Nuar, Nuar i Mirë, David Rubica. Nuar, po mund është mja fillu me njëherë? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahirrahmanirrahim, Arrahmanirrahim, Maliki yawmiddin, İyyake na'budu ve İyyake nasta'in, İhdina s-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta aleyhim, ghayril maghdubi aleyhim waladdallin. Të lumt Nuar, faleminderit shumë për telefonatën. Çdo të mirë për ty. Kalojmë telefonat tjetër. Jeni emision Orna. Selam aleikum. Wa aleikum assalam. Para qitet Suela nga Bujanoce. Bukur shumë Suela, çka ke përzgjedhur për sot? Sot kam përzgjedhur me thënë surën. Po. Hajde, filloja me një herë. Me bismillah. Sojla. Sojla, për në dëgjan? Po. Hajde, filloja surës. Surën të betjeda. Mirë, hajde, filloja me një herë. Bismillahirrahmanirrahim. Tebet yeda ebi lehebin ve teb se yaslennayın zaten leheb ve emre etuhu hameletel hatab fi cidiha hablun min mesad. E çka je mu shfrym kështo? A u largove dikon? Jo po në kësha me. Mirë, a ka dikush tjetër me than? Po dhe motra. Hajde, jep jam motras telefonin. Selam aleikum, para qitet Erda nga Bujanovci. Aleikum, selam Erda. Hajde, ti fill... Kam përgjith me thon surën Elem Neshra. Hajde, të dëgjoj. Bismillahirrahmanirrahim, Elem Neshra le kësadrek, vëbëdane anke vizrek, الذي أنقذ ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرقت فانصب وإلا ربك فارغب ربك فارغب بكر شوم أبونا بالله بابان باتيتر Selam aleykum. Wa aleykum selam. Se ke emrin ti? Emrin nga Bujanoci. Edhe njerë emrin? Omer. Omer Pasha, qka do me na këndu? Bukurosh. Surë Fatiha. Hajde me bismillah, fillaja me njëherë. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Për dalin emin. Amin. Bukur shumë. Selam aleikum. Aleikum selam. Zotë jo shpër bleft që të treve. Kaloni bukur.
Tani ne këtu kthejmi në studio edhe shofim njëra nga dy Medinat, çka do më na këndu? Medina, që po na lexon, që ke përzjet? Surën Bejna. Hajde ta dëgjoj. E u dhu billah. Qëtëso, kada kada, mërë për mirë. E u dhu billah min e shëjton një rëgjim. Bismillahirrahmanirrahim. Lem jekun illadhina kafiru min ahli l-kitabi wal mushrikina mufakina hatta tatiyahum al-bayyina rasulun min Allah yatlu sufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tafaraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum al-bayyina wama umiru illa liyabudu Allah muhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Mire, ke thamë për mrekullije dhe shqiptimin e mirë. Cilën klasi të shku? Dytën. Klasë dyta? Mashallah. Apo na të regon, që shikem su shkronjat? Njëherë prej 5 vjetë kum shku të Hoxha Fatlom. Po. Të kursi Ardhmëria. Po. A ty kem su shkronjat mira? Po. Pas taj kum fillu prej 6 vjetëve me surët Kulhallahin e të tjirat, pak me të shkurta, pasaj me të gjata. Mashallah, edhe që shpa të shkanë mirë? Shmirë. Për mësën shpejt, a? Po. E në shkolla për mësën mirë? Po. E ki krejt peshe? Po. E dhe tyrat a për krejt me koha? Po. Po kishe me lujt ma shumë një herë? Me koha. Po, a, i rëngati krejt, a? Si që këtë shpja. Me një herë, a? Mashallah. E vlajët, atlen mi bo dhe tyrat a ko që me lujt, a? Me lujt. A i dënë me lujt, i thu prejt pak një herë, a? Dhe i sa të bëjt, dhe të da pasë lujt. Mashallah. E me Ramazan, që po kalen? Shmirë. Që po do këtë atmosfera Ramazanit? Mirë. A po të merë babin të Aravia, jo? Po. Po, a, po shkona? Së po të merë gjumja? Jo. E, a ke mujtë me agjeru në i gjysë dita, në i? Po, 30. Qëre, qëre. Seriozisht e ki? Po. Dejnë, fundejnë i ftara? Po. Hiqë si habit me pju i diqka kështu? Jo. Ti në zama ongën në i qokolada diqka? Jo. Sigurt? Mashallah, të lumë Medina, shumë bukur. Mirë, a ne pimorim dhe telefonat tani, herë. Orna. Jene mi sëndër për një. Aleikum salam. Po? A mund të me thonë një sure? Mundesh pasit nga të regësh emrin dhe për nga je. Emri jam është Malik, unë jam nga Prishtina. Bukur, shumë Malik. Mirë se në erdhe në emision. Qka ke përzje? Unë du me thonë surën Inna Kajna. Hajde të dëgjoj. E u dhu billahi në shëjtoni u vëgji, bismillahi u rahman u rahim, inna e atajna kel kauser, për salli li rabbike u anhar, inna shanje ke huel e bëker. O, oh, mashallah, shumë bukur e këtë thamë. A më të të vlojëm? Edhe vlojët, po, ban. Selamu alaikum. Aleikum, selam. O një Mahir Berisha ka Prishtina. Bukur, shumë Mahir. Qa do me këndu te? Surën Kullu Allahun. Hajde me, bismillah. Kullu Allahu ehadu Allahu samadu. Lem yedu, lem yuledu, lem yiku lehu kufuun ehadu. Bukur shumë. I falendroj, falendroj që na telefonut, zot i urujt. Zot mirë për ju. Vashdojmë telefonat tjetër. Orda ne? Selam aleikum. Aleikum, selam. Unë jam Amir Mehani nga Drenosi. Amir. Si po kalan? Mirë, faleminderit. Që shpo duke të misioni? Shumë mirë. Që shpo dalimi kur ke qenë studio dhe me telefon? Cila ma interesant? Kur kam qenë studio. Gjithë se se. Mirë, që ke përzgjith për emision? Unë për sot kam përzgjith sur Elhamin. Hajde të dëgjoj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين ما شاء الله أمير تلومت إشي مرقلوشة زلطي ترويت جدات مير برتي كلام تلفونات تيتر Orda. Po. Viola telefon. Çüşe Viola, je mir. Mir. Po kalan. Mir. A po të pëlqen emisioni? Po, shumë. Shumë po të pëlqen, a? A do më na thonë ti një sura? Orda. Po. A do më na thonë ti një sura? Edhe një herë? Subhanike. Ah, subhanike, mirë. Lutjen subhanike. Hajde ta dëgjoj. Subhanike. Aba ume, dhe biti hanzike, dhe të boke smuke. Lehi, lehi. Wa ta'ala. Wa ta'ala, gjedduke. Gajruke. Wa la ilaha gajruke. Të lumë dhvi, Ola. Je mrekullueshme, si gjithherë. Faleminderit. Çdo të mirë, bukuroshe, Zoti të ruaj, të dha çdo të mirë. Kalem telefonat tjetër. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Unë quhem Sumeja Ruli, jam nga Prizreni. Bukur, shumë Sumeja, çka do më na këndoti? Sot do më thanë surën En-Naziat. Mirë, disa jetë, se surja është pak e gjata, ban? Po, hajde, me të mirë. A mjafë, ban? Po, me njëherë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wan-naziati gharqa والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا من السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها
والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها ما شاء الله. Më bëni halal, ja këm thënë krejt. A, pa e ke thënë krejt edhe unë nuk ndërprejta se ke lexu për mrekulli. Edhe pa ta qef me dëgju deri në fund. Mirë Sumeja, shumë bukur e ke thënë. A po na tregon mas pari cilën klasë je? Unë jam në klasën e 7, jam të shku për hifz. A po, mashallah. Jam 12 vjet. A i të mësu hifz në shkollën e hifzit apo kështu privatisht vetë? Jo, vetë nuk jam të mësu në Rabia Hatun, në Prizren. Po, mashallah, të lumë, të paske një lidzim të mrekulueshëm. Qësa kohë, a ke arritë me hevz, a jenë fillim? Njëre kom pas gjuzina me Jasinin edhe Mulkin, të e kom su të ashti i di dy devra. Mashallah. Dhe me kini devra i 40 faqe, urna? Ledzimin, si e ke mësu shqiptimin e shkronjave, ku e ke mësu? Ledzim në kom su me nonën edhe me babin. Pasaj, kur kom shkura bjatun e kom përfurcu, do me thënë, me të gjvit. I kom su edhe të gjvitet, edhe gjështut. Të lumë, të rëjë suksese. Allah të blest. Dë gjofshim sa më shpejt që je bo hafëz e Kuranit. Inshallah. Amin, inshallah. Selam aleikum. Aleikum, selam, e gjithë të mirë. Mashallah, me dinat për qëjtje si le dzaj su mija? Bukur, ha? Mirë, kemi telefonat tjetër? Selam aleikum. Aleikum, selam. Orda? Unë jam Amra. Amra, për nga për nga telefonat? Nga Frizoj. Bukur. Qëka të më në këndu? Kulev... Po? Kulevu Allahu e hadë, Allahu samadë, lem njëri u lem ju ledë, Olem një kulem, kukuvem e hadë. Bukur shumë, Amra. Falenderojmë shumë për telefonatën. Gjdo të mirë. Edhe juve gjithashtu. Se na knasht me këto këndimit bukur. Aleikum, selam. Mirë atëherë, kemi edhe një musafir këtu. Edhe një Medine. Medina, cilin klasit e? Parashkollur. Parashkolluria, mashallah. Qa për dëmë në këndu? Surën Kjame. O, mashallah. Hajde t'i dëgjojmë, ajetet. Bismillahirrahmanirrahim La unqësimu bi jaume le qiyama Wa la unqësimu bi nafsi lawama A jahsebu l'insanu alla najma idhama بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أماما يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر
وخسف القمر وجميع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ ما شاء الله ما شاء الله. كلا لا. أنا بقى قلت زنا أديتش دم يافت. ديتش. أنا مير ميافش باش مير بس كم سو. ما شاء الله تي هلاس باش كان شكولة بقلت زن كاش مير كورانا. أي تشوشي كم سو هاي ترى كنا بقى. أكم سو تو جافات لهم كسورة هذا سورة تيرا في شكولة والله ندا تيرا ما تشكولة. كم سو تو جا؟ Jo, i kom mësu të shpia, dhe i kom mësu të hoxha. Dhe i kom mësu të shpia dhe të hoxha. A ma shumë të shpia, a ma shumë të hoxha? Ma shumë të hoxha. Po, a, ma shumë. Se për të ashtes për mundëm se edhe Ramazan. A, në Ramazan sëmë, po shkani për zdo deta? E jashtë Ramazani, shkani për deta? Ka njëherë po, ka njëherë jo. A shkani para shkollës, a mas se të kthejsh prej shkollës? Jo, para shkollës. Më thonë njerë shkën... Se na e kena pas ma vunë, kur e kryshim kursin, rrëshim pak të shpia, tani e ke vokti. Për shkolla, sa mirë. Mirë, a ke mësu edhe me ledzu Koranin, a veç suret për menë shpim sani? Shkronja të Elifin, a ke mësu këtë Elif Bata, tha Gjim? Po e ke mësu. Për në me, a për di me ledzu Korana? Dikon tjetër me qelë që atin mes me qëti me testu, a mon është me lecu? Njo. Se? Qëtë sure, dje dhe ato tjera. Mashallah, mirë shumë. E që është po kalën Ramazan? Mirë. Mirë shumë, a? E pëse ki ti jamnin Medina dhe ti Medina? Se këna linë të gjithë Medina. Të gjithë këni linë Medina. Mashallah. E ku, a ma mirë këto atje? A bënë mjë veti uri? Atje Medina. Që që atje? E ku për mon me anti Medinën? Medina. Këj kom bebe, që ke mojtë me? Po, më kanë të regu. A, të kanë të regu. A ki qef me shku në Medina? Po. Shama, po. Ti, Medina? Medina. Ti e mon me në Medina, në të kujtohet, pa? Po. Po, mashallah. Bukur shumë. E, më Ramazan, që po kalan? A po të merë babin të ravi, a? Po, është vonë për ti. Vonë, po. Ja. Së merë. E, ti, a ke agjeru? Një gjusë dite? Asë një ditë. Dhe në gjysë po, haba? Dhe në gjysë të po. E, që ashtë të për. Po edhe ditës tjetër kam janis me haqëru, pej të dvjeqa. E, ma shumë, bukur shumë. E, Koran të ashtë në Ramazan, cili, apo i përqenë që ke emision jemi? Mhm. Ka të drejdoj që, mos ma bëtë që e finë kështë. Po, ha? Shumë. E, kështë përqenë për le dzuzë, a ki dikan që na telefonan që i ka zonën e mira, diqka? A, krejtë mirë. Kretë. Kretë mirë, dhe matë mirë, dhe halë matë mirë. Të ma mirë për lezen. E? Të ma mirë për lezen. Sa atë ati. Serezisht. Ja, va për bëna i gara. A ma mirë o na hoqë, e të kalë zë drejtë. Babi e ma? Ja, babi e të. Babi e të zderë me lezu. Hoqë a fatë lëmë suse. Aha. Pe këtë në vedio, vesë zionë. Anja, qëre se... Hoqë a e të është babi kësajnë, apo? E, zgudzan të me thonë nërsi kësaj që... Pse? Pse, që ashtë të se e kisho që. Edhe jenë emision këta. Mashallah, në knazë bre, zotë i rujtë. A për të përqenë kuha kur për vjen iftari? A për një mënanit me përgadit iftarin? A veç për ki që mullë aty hazër edhe me hongër të qako? Ti, që për kesh? Hajde ti, në gadza, a për një mënë të nanit? Po, a, përgatit edhe te, a dhe në me bodi qka? Me dhe një iftar, dhe një iftar, mja, zdi, dhe një iftar, a mas iftarit, rrinë ma hollë. A, në ma hollë, a? Zdi, janë athirë në na pejgjomet, ja, zdi, qëtë qëtë. E mira, për ki qef me lujtë jashtë? Une, ma shumë këmë qef me ungrë iftar, së më nëjtë jashtë. Po. A për ki qef ma shumë me lujt jashtë, me shoqe, a për ki qef me najt me këshyri YouTube, telefonë, kësë sene? Ja ma shumë këm qef me dalë me halë. Serezisht e ki? Mashallah. E te, Medina? A ki qef me dalë me lujt, a ki qef me lujt? Në bërë dalë. Cëllin loj ki qef me lujt? Në bërë dalë. Në bërë dalë, ha? Po, mashallah, ju qikat këtu në herë, shetë ka ki? Na nuk kena shpi, po kena banes. A, në dhe banes, a? Banes,
Banesa e ka burrin posht, këta e kanë burrin në bar. Mashallah. Mirë shumë, zotë i rujt, në kënashtë. Kalojmë telefonata tani. Orna. Esselamu aleikum. Aleikum esselam. Jam Esra nga Gjilani. Bukur shumë, Esra. Qka për në gjitha? Du me thonë surën Humeze. Mirë, ta dëgjoj. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul li kulli humazatil lumaza. Allazi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu ahlada kalla la yunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahil muqada allati ta'talu 'alal afida إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بكر شو مسرا تلوم پر لدزيمن بكر شدا تمير پر تي عليكم السلام كاليوم تلفنات تيتر أورنا يين اميسيون دريت پر دريت Në dëgjë në përmjet telefonit, lute. Selam aleikum. Aleikum, selam. Orda. Jene mision e po të presim ti. Aleikum, selam, rahmetullah. Në dëgjë. Jam Muad nga Prishtina. O, Muad, po si? Mirë, ti si? Alhamdulillah, mirë. Që? Pritë qëmë ty, apo në thirën telefona, si erdhe në studio, ke thonë, u kry më për si vjetë. Jo, halakë me thirë. Halakë me thirë. Sa të kemë Ramazan, kemë me thirë. Mirë, qa për në këndonë? Qa për këndonë, sëtë? Surën duha. Hajde me bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة رب Bike fa hajdith. Mashallah, bukur shumë madh, për mrekulli si gjithherë. E, qka të thanë të shpia për emision, a ke mojtë mirë, a që shkju ke doka, a ta dha nëj vrejtja, nëj komplimenta. Mirë shumë, a? Shumë mirë i kom doka. Alhamdulillah, po, kur je i mirë edhe duke është mirë, apo? Edhe unë jam dollë shumë i knasht edhe i gzushëm. Seriozisht, të ka pëlqy, a? Shumë. Mirë. Allah shumë mirë. Po vjen mirë. Zotit rujt. Ma falenderit shumë për telefonatën. Qëtë të mirë. Vazhdojmë edhe pak minuta me telefonata tjera. Selamu alikum. Aleikum u selam. Jam Ajani nga Podujiva. Ajani. Bukur Ajan. Afroje pak telefonin, afër gojës edhe... Në ledzo surën ose në thuaj që ka kime këndu. Unë për du me të thonë, gjenjë të kje para surës El Bekare. Mirë, ti dhe gjoj. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lëvina ka fëru se wa unë alejhim amzatahum amlem të nverhum la ju minun. Hatëm Allahu ala kulubihim wa ala zemihim wa ala bësarihim gjishavatun wa lëhum azabun azim. Mashallah, bukur shumë. Ajan, si mësohet i këto dy ajete?
A pa shkon xhamia, apo ndo një kurs? Po në xhami shkoj. Mashallah, të lumt. Faleminderit shumë, çdo të mirë për ty. Kalojmë telefonat tjetër. Selam aleikum. Aleikum selam. Orna? Besmira. Pre nga po na telefonon Besmira? Trenase. Mirë, a do me na thonë në sura, apo çka ke për zgjedh? Po. Hajde filloj me një herë. Surën të betje dhe. Mirë, shumë. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhat lahab umra'atuhu hammalat al-hatab fi jidaha hablun min masad. Mashallah, Besmira, të lumt, e ke thonë për mrekulli. Faleminderit. Çdo të mirë për ty. Ditën e mirë. Kaloni bukur. Marrim telefonat tjetër. Orna. Po? A bën me fond të shahadjetën? A bën me nga të regu se ke emre njëherë dhe për nga je? Ajani. Ajani nga Prishtina? 5 vjetë i kam. O, mashallah. Hajde na thuaj shahadjetën. Përshiden, doj, doj, ilala, ua, është dëne Muhammad Abduhu Avarësidu. Bukur shumë, Ajan. Ty kushta mësaj shahadetin? Mame. Me mame në ke mësu. Mirë, kur të rritësh... Jo, Allah. Po, Allah. Halla. Mirë, kur të rritësh edhe pak, thuj halës me të mësu edhe në gjuhën Shqipe, apo? Shqipe. Në regull? Okay. Qdo të mirë. Kalojmë telefonatën tjetër? Orna? Orna. Selam aleikum. Aleikum selam. Oje, Jusuf i ka Gjamania. Mirë se na erdhe në emision, Jusuf. Si po kalon? Mirë. Qka dhe më në këndu? E Turkusi. Hajde ta dëgjojmë. Filloja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa hu el-hayyul kayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dhal-ladhi yashfa'u indahu illa bi-idhnih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal ayyul azim zakatullah azim. Bukur shumë, Jusuf. Si e ke mësu te ajetul kursiin? A keni xhami atje ku je afër dikon? Apo nana ma ka pësu me nanin? Apo mirë shumë, zoti trujt, Jusuf. Faleminderit shumë, çdo të mirë për ty. Selam aleikum selam. Marrim telefonatën e fundit. Hajde, Orna. Selamu alaikum. Aleikum selam. Antika nga Prishtina. Antika, qka do më në këndu? El Karja. Hajde, me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. El Karja. Mel Karja. Wa ma edrake mel Karja. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي Narën hamje. Mashallah, të lumë të antika. Ishte për në rëkulli. Gjdo të mirë, valikum selam. Shukue së dashur, ju falendrojmë shumë që në ndoqët në këtë emision. E në veç anti juve që në telefononi. E posa shresh këto dy medinet e bukura që në zbukurua në emisionin.
Edhe për fond e kemi nga një përshëndetje, Medina. Ka në kështë përshëndet? I përshëndes prindërit, nënën, babain, të gjithë shikuesit. Në i shoqe, në i t'i kanë. Të gjithë klasës. Krejt klasën, mirë shë. Edhe ne i përshëndetje. Ti Medina tjetër? Ka në përshëndet? Mamin dhe babin. Veç, ma të mirë të mbotë. Mamin dhe babin dhe kejtë shumë që të një atë klasë. Mashana, mirë shumë edhe ne i përshëndesim gjithë. Zotë ju rujtë gjithëve, kalani bukur, mirë mbeqi, selamu alikum, rahmetullahi, berekat.